sistemet e dhënave të shërbimit informativ të nuk ka penetrua, nuk kanë penetrua absolutisht hakerët e ajetullave. Kanë penetrua hakerët kriminelle të Shqipërisë. Sistemi i shishit. Ju po thoni që të dhënat kanë dalë nga këtu? Nuk i kanë diskutim. Sistemi Teamsit me Meksi nuk kanë asnjë lloj mundësie. Janë sisteme të mbyllura, është e drejtë. Janë s'kan lidhje fare me Albania ato. Atë sisteme të mbyllura ato merren vetëm nga brenda. Pse e ka bërë? Nëse Irani ka paguar skuadra spiush për timon, urdhë. Për çfarë arsye i kanë nxjerr vet? Po për çfarë arsye u vollën u lan dosjet e të gjithë më sekrete në kasafort e kryepolicit të policisë kënë e sajmitarje. Po për çfarë arsye u dogjë instituti i kriminalistikës me gjitha dosjet? Të gjitha bën për të ndihmuar krimin. Po për sepse u shua timsi, tani bërtet, po a e dim se sa të mundet media thonë 17.000, po mund t'jenë 20.000, mund t'jenë 12.000, nuk e di, të gjithë kërkurit ikën. U shua tim si ikën. A shkuën në Angli, Anglis dyshoj se shkuën atje, unë nuk e di. Por ka shumë mundësi të kënë shkuën. Sepse tjetër kun, pra, këri show të gjitha, po si mund, si kujt i ndodhi, i ka ndodhi kujt në botë kjo, as një vendi si ka ndodhi në botë kjo. Si ti ndodhi? I ndodhi vetëm Shqipëris, i bën Shqipëria. Po më fali minutë. A nuk u botuan para 4 vitesh rrogat, telefonat, postet e punësve të shikut? Të gjithë. Ishte dam shumë serioz edhe për natën, sepse kanë ca ndërlidhje ato. Jo, s'ta ndodhi, si ndodhi ajo? Po dolen ata të natës, ato rrogat e larta të atyre ishin. Jo, themu si ndodhi, se kryeministër, ish kryeministër. Ata i kërkojnë shërbimit, se paguajnë rrogat, se ato dolen nga thesarja. Po, pra po, po. Dolen nga thesarja, s'ka gjë me kriminalit. Pse të kërkosh ti rrogat? Tani do në dinte dhe Rama dhe me Arben Ahmeti do në dinin tani se sa mërë ky, sa mërë ajë, po mund bëse dish atë ti. Pse e krymise, pse do të dish? Ke një organikam dhe i morën dhanat edhe i nëzorën. Kush i nëzorën? Iranian ti nëzorën ato? Jo, i nëzorën e një Rama me Arben Ahmeti. Qëfar është kjo që asje më huaj se e kryeministrit që thotë nuk ka dalë asë gjë sensitive, të dhanatona janë të sigur të... Ajo është natyrën e ti, denial. Është sindroma, është njeriu që ka probleme dhe që morë gjithdoj përgjësie. Kjo historia e nxjerrjes së të dhënave, që për mendimin tim është fundi i qeverisjes, ndoshta është, për tek saj nuk kam më, ka rënë siguria, ka rënë çdo gjë, çdo sens. Unë mendoj që ju në këtë pikë, domethënë si opozit, nuk keni bërë sa duhet për të kërkuar llogari. Edhe kur them nuk keni bërë sa duhet, e kam fjalën për te retorikës denoncueseve, për të denoncuar ose për të çuar dosje në prokurori, për të hapur komisione hetimore, për të thirrur njerëz në interpelancë për ministra, pra sepse këto janë mekanizma të huaja. Ju e keni drejt, por ka një problem këtu. Para se të bëj agresioni digital iranian, në Shqipëri dolën të gjitha dhënat për shishin, dolën të gjitha targat, dolën të gjitha rrogat, dolën të gjithë numrat e telefonit. Cilin ka marrë në pyetje prokuroria? Cilin ka arrestuar prokuroria? Më falë doon, ka ndodhë gjëra të tmerrshme. A e dini ju që me 26 vendor, 51 qytetar mbetën rënoja të kujt, të ndërtesave që ishin dëmtuar bërë të pabanueshme në tërmetin e shtatorit. Ndërtesa të gjitha të Thumanës ku mbetën 25 shqiptar në rënoja ishin të pabanueshme dhe u lanë banojnë aty. Dhe para tre ditë, gjykata i liroi të gjithësit pa fajshëm.